Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. Seancën për zgjedhjen e presidentit të ri, Kuvendi i Kosovës pritet ta vazhdojë në orën 19. Fillimisht duhet të niste në orën 10, por kryeparlamentari Albulena Haxhiu e shtyu me arsyetimin se dëshiron t'i jap kohë opozitës për të marrë pjesë. U vendos fillimisht ora 14 e tani 19. Deputetët e partive opozitare nuk hyn fare në seancë, suksesi së cilës varet nga pjesëmarrja që të arrihet kuorumi i nevojshëm prej të paktën 80 deputetësh. Ata bojkotuan edhe dje pasi lëvizja vetëvendosje e kryeministrit Albin Kurti propozoi 2 kandidate për presidente, Feride Rushitin dhe Hatixhe Hoxhën. Ndonse pa kuorumin e nevojshëm, votimi u zhvillua dhe Feride Rushiti mori 63 vota në raundin e parë, ndërsa Hoxha asnjë. Një votë rezultoi e pavlefshme. Kurti ka zhvilluar disa takime me përfaqësues të opozitës në përpjekje për të arritur marrëveshje për çështjen e pasuesit apo pasuesës së Vjosa Osmanit, por pa sukses. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Elisa Spiropali reagoi sot pas paralajmërimit të Edi Ramës në grupin parlamentar të socialistëve duke u drejtuar kryeministrit me fjalët "më përjashto". Spiropali thotë se debatet po kthehen në presion publik dhe se kritika po trajtohet si kërcënim. Sipas saj, përjashtimi nuk do të ishte për tradhti ndaj partisë, por për refuzim për të heshtur ndaj mënyrës si ushtrohet pushteti. Avokati Erion Beliaj bëri publike 3 kërkesat kryesore në procesin gjyqësor ndaj kryebashkiakut të Tiranës, duke ngritur shqetësime serioze për standardet e drejtësisë. Kërkesat lidhen me provat, kafazin e xhamit dhe transparencën. Sipas tij, pa këto kushte, çdo përpjekje për të hequr pataten e nxehtë apo për të larë duart si Ponc Pilati do të dështojë dhe përgjegjësia do të kërkojë adresë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha reagoi për situatën e Ilir Metës duke dënuar arrestimin dhe kushtet në paraburgim. Berisha kërkoi lirimin e menjëhershëm. Partia Demokratike denonson dhe denon me forcën më të madhe arrestimin, paraburgimin, qëndrimet shkjerëzore në burg dhe në sallën e gjyqit të urdhëruara direkt nga Edi Rama ndaj kryetarit Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe kërkon lirimin e tij të menjëhershëm nga paraburgimi. Partia Demokratike i bën thirrje Komitetit Antitortur të Këshillit të Europës të ndërhyjë me urgjencë ndaj akteve të hakmarrjes primitive antikushtetuese ndaj Ilir Metës të Edi Ramës. Berisha mbështet edhe kërkesën që seanca gjyqësore të Metës të jenë publike, ndërsa paralajmëron protestë më 8 maj kundër qeverisë, duke theksuar se çdo reagim do të jetë paqësor. Diktatori rrezohet me lëvizje të fuqishme, me kërgritje të armatosur, me kërgritje paqësore, edhe të armatosur për ata që janë ekstremistë të majt, ata i kanë guerile e tjerë, ne nuk kemi parti e marrjes pushtetit në dhunë. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj do ta ndjekë seancën e radhës së jashtë kafazit të xhamit, pasi gjykata e posaçme i pranoi kërkesën. Vendimi hyn në fuqi në seancën e 21 majit, ndërsa janë njoftuar edhe autoritetet e burgjeve. Gjatë seancës, Beqaj kërkoi të ulej pranë avokatit të tij, teksa ironizoi kushtet në sallë. Top Albania Radio. Nga Tirana, ambasadore amerikane në Athinë njoftoi nënshkrimin e një marrëveshje 20 vjeçare për gaz natyror të lëngshëm mes Shqipërisë dhe kompanive amerikane. Kjo në kuadër të agjendës energjetike të Donald Trumpit. Sipas diplomates, investimi prej $6 miliardë forcon sigurinë energjetike dhe atë kombëtare në rajon, duke theksuar se bashkëpunimi mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shqipërisë e Greqisë rrit stabilitetin dhe zhvillimin ekonomik. Hapet për qarkullim segmenti i zgjeruar i autostradës Tiranë-Durrës deri në Rinas, një nga akset më të ngarkuara në vend. Kryeministri Edi Rama inspektoi punimet, ndërsa autoritetet konfirmojnë nisjen e fazës së 3 deri në Laknas. Muzeu Arkeologjik i Durrësit rihapet pas rekonstruksionit me fondet e Bashkimit Evropian. Në inaugurim morën pjesë kryeministri Edi Rama e ambasadori Silvio Gonzato, të cilët theksuan rëndësinë e investimit dhe lidhjen me integrimin evropian. Risi kryesore është rikthimi i mozaikut Bukuroshja e Durrësit, ndërsa muzeu ekspozon mbi 3200 objekte e do të jetë pa pagesë për vizitorët në 15 ditët e para. Me projektet e duhura, me vullnetin e duhur, të çonim përpara dhe të vazhdojmë të çojmë përpara, sepse ka ende disa objekte që janë në proces, një punë transformuese e cila flet vetë, siç flet qysh në pamjen e tij të jashtme ky muze, që së brendshmi është rikrijuar
duke pasuruar linjën muzeale dhe duke e sjell krejt muzeun në një nivel të ri. Ishte kryeministri Rama. Lajme nga bota. Irani ka ofruar të jap fund kontrollit të tij në ngushtisën e Ormuzit në këmbim të heqjes së bllokadës nga Shtetet e Bashkuara dhe përfundimit të luftës, sipas dy zyrtarëve rajonal. Propozimi iranian është diskutuar në takime jo formale me zyrtarëve iranian dhe pakistanez, por Donald Trump nuk pritet ta pranojë këtë ofertë. I dyshuari për të shtënat në një ceremoni në Washington më 25 prill, ku do të fliste edhe presidenti amerikan Donald Trump, u akuzua për tentativë për atentat, si dhe për një komplot më të gjerë që synonte zyrtar të lartë qeveritar. Cole Thomas Allen pritet të përballet edhe me akuza të tjera, teksa hetimet vazhdojnë. Forca speciale meksikane arrestuan Audias Flores Silvën, i njohur si El Jardinero, bosi i kartelit Jalisco, një nga organizatat kriminale më të fuqishme të dhunshme në Meksik. Flores konsiderohej një nga drejtuesit kryesor rajonal me ndikim mbi pjesë të mëdha të Bregdetit paqësorit. Shtetet e Bashkuara kishin ofruar shpërblim deri në $5 milion për kapjen e tij. Parashikimi i motit. Sot në vendin tonë dominon moti, kthjellët me orë të tëra me diell, si dhe nuk mungojnë vrasërat kalimtare. Temperaturat variojnë nga 6 deri në 28 gradë Celsius. Ndoqet një përmbledhje të zhvillimeve kryesore deri në këtë moment. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Ervin Nikolla. Unë jam Erisilda Doko. Kjo është Top Albania Radio.